Emigracioni dhe remitancat janë shpresa e familjeve shqiptare për të përballuar jetesën, ku shpenzimet janë shumë herë më të larta se sa të ardhurat. Vijojnë protestat e banorëve të Lezhës kundër fabrikës së përpunimit të mbetjeve shtazore, ata janë shprehur se derisa të merren masa, protestat do të vijojnë. Në vend që ta mbronin, zyrtarët e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura kanë marrë shtet për të lejuar dëmtimin e malit të Tomorit. Policia e Beratit ekzekutoi masa arresti ndaj zyrtarëve. Mbi 100.000 persona kanë protestuar kundër kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu, duke kërkuar ndalimin e luftës në Gaza dhe rikthimin e pengjeve. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ, këtu në TV Dheu. Ekonomia e familjeve shqiptare, veçanërisht atyre që jetojnë në Tiranë, po përballet me vështirësi të mëdha, ku kostoja jetesës është dyfish më e lartë se sa paga mesatare. Emigracioni dhe mbështetja nga të afërmit që jetojnë jashtë vendit, po shihet si e vetmja mënyrë për të përballuar jetesën. Ekonomia e familjeve shqiptare, sidomos në Tiranë, po përballet me një realitet të vështirë. Sipas të dhënave të Numbeo, kostoja jetesës për një familje me 4 anëtar është 2.220.000 lekë të vjetra në muaj, pa llogaritur qiranë, e cila është më e lartë se sa paga mesatare një të punësuari, mesatarisht 64.706 lekë bruto. Kështu, në një familje normale me 4 pjesëtar, ku 2 janë të punësuar me pagë mesatare, të ardhurat e tyre nuk i kalojnë 1.1 milion lekë në muaj. Një familje në Tiranë e ka të pamundur të kryejë një jetë normale, referuar çmimeve në treg. Kostoja reale e jetesës është dyfish më e lartë se të ardhurat mesatare një të punësuari në Tiranë. Raportet ndërkombëtare, si ato të Bankës Botërore dhe Bashkimit Evropian, tregojnë se më shumë se gjysma e shqiptarëve jetojnë me vetëm $5 në ditë për frym. Po ashtu, 6% e shqiptarëve nuk mund të përballojnë as pushimet për shkak të ardhurave të ulta. Në këtë realitet, emigracioni dhe mbështetja nga të afërmit janë shpesh të vetmet mundësi për të mbajtur ekonominë familjare në këmbë. Pensionistët dhe të papunët, pa mbështetje financiare, përballen me kushte të vështira jetese, duke u përpjekur të mbijetojnë në një sistem ekonomik që ka nevojë për një reformë të thellë dhe urgjente. Banorët dhe aktivistët e Lezhës vijojnë protestat kundër fabrikës së përpunimit të mbetjeve shtazore në lagjen Skënderbeg, duke kërkuar masa kundër ndotjes që po dëmton cilësinë e jetës dhe shëndetin e komunitetit. Banorë dhe aktivistë në Lezhë kanë protestuar ditën e djeshme kundër fabrikës së përpunimit të mbetjeve me origjinë shtazore, e cila ndodhet në lagjen Skënderbeg. Qytetarët u mblodhën në qendër të qytetit me pankarta në duar, marshuan drejt fabrikës duke shprehur shqetësimin e tyre ndaj ndotjes. Ata thanë se era e rëndë dhe ndotja nga fabrika po ndikoi negativisht në cilësinë e jetës dhe shëndetin e komunitetit, duke e cilësuar të pafalshme heshtjen e institucioneve vendore dhe qendrore ndaj kësaj situate. Ndërkohë, përfaqësues të fabrikës pretendojnë se po respektojnë të gjitha rregulloret mjedisore dhe se ky subjekt nuk krijon ndotje në mjedis, ndërsa qytetarët paralajmëruan se nëse nuk merren masa, do të vijojnë protestat. Kjo nuk është hera e parë që banorët e Lezhës ngrihen në protest përballë fabrikës në ish-uzinën industriale të Lezhës, e cila riciklon mbetje shtazore që nuk dihet ku përfundojnë, ndërsa banorët shprehen se teknologjia dhe filtrat e vendosura nuk përshtaten me zonat të banuara. Si rrjedhoi, rreth 200 familje jetojnë prej më shumë se 3 vitesh në ajër të ndotur dhe erë të padurueshme për shkak të përpunimeve që bën fabrika. Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjyq vëllezërit me iniciale MR dhe AR si drejtues të një qendre masazhi që në fakt funksiononte si një pikë prostitucioni dhe ka kërkuar sekuestrimin e pasurisë së tyre të dyshuar se është përfituar nga veprimtaria kriminale. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë në Tiranë njofton se ka përfunduar hetimet dhe dërgon në gjyq vëllezërit të identifikuar me inicialet MR dhe AR si drejtues të një qendre masazhi që në fakt ishte një pikë prostitucioni. Hetimet e procedimit penal të vitit 2021 zbuluan se këta shtetas, pasi rekrutonin femra për të punësuar si masazhatore, i detyronin ato të kryenin shërbime seksuale kundrejt pagesës dhe përfitimet i ndanin me njëri tjetrin. Nga hetimet, prokuroria provoi se pasuritë e tyre nuk justifikohen nga të ardhurat dhe dyshohet se rrjedhin nga veprimtari kriminale, prandaj me kërkesë të prokurorisë u sekuestruan pasuritë më poshtme, të cilat nuk justifikoheshin nga të ardhurat e lishme të siguruara ndër vite. Njësi dyqan me sipërfaqe 34 metër katror,
apartament me sipërfaqe 106.4 m2 në rrugën Hoxha Tasin në Tiranë, post parkimi me sipërfaqe 41.2 m2 në Tiranë dhe 3 automjete tip Benz, Volkswagen dhe Skoda Octava. Prokuroria pranë së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Tiranë kërkoi dërgimin në gjyq për veprën penale pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, e kryer në bashkëpunim e parashikuar nga neni 287 i Kodit Penal për 2 të pandehurit. Policia e Beratit ka ekzekutuar 4 masa sigurie për shpërdorim detyre lidhur me dëmtimin e zonës së mbrojtur të malit të Morit, duke arrestuar 4 zyrtar të Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura të akuzuar për pranim rishfeti dhe shkatrimin e vendit të shenjtë. Policia e Beratit ka vijuar hetimet për vënien para përgjegjësisë të personave zyrtar që janë përgjegjës për dëmtimin e zonës së mbrojtur të malit të Morit, ku disa muaj më herët u zbulua një kantier për nxjerrjen e gurëve dekorative në kundërshtim të rënd me ligjin. Si rezultat i kontrolleve të ushtruara në malin e Tomorit në nëntor të vitit të kaluar, u arrestuan 3 persona dhe u shpallën në kërkim 5 administrator subjektesh për dëmtimin e zonës së mbrojtur, ndërsa policia e Beratit njofton se ka ekzekutuar 4 masa të tjera sigurie me akuzë shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim. Në arrest shtëpie janë Fatos Nano, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura në Berat, Servet Hoxha, përgjegjës monitorimi pranë AZDM-s në Berat dhe Ledian Hasanaj, po ashtu përgjegjës i ADMZ-s, të cilët në vend të punonin për të mbrojtur zonën që konsiderohet e shenjtë, merrnin rishfet për shkatërimin e saj. Në nëntor të vitit 2024, policia arrestoi një administrator subjekti, vëllain dhe kushëririn e tij, pasi u kapën duke larguar një mjet ekskavator, me të cilën dyshohej se kishin nxjerr gurë dekorative. Gjithashtu u shpallën në kërkim edhe 5 administrator subjektesh. Mali i Tomorit është një nga vendet më të shenjta për besimtarët shqiptar. Ky mal është i njohur për manastirin e Tomorit, i cili është një pikë e rëndësishme pelegrinazhi ku besimtarët udhëtojnë çdo vit për të kërkuar shërim dhe për të realizuar lutje për shëndet dhe paqe. Manastiri, i ndodhur në lartësi të malit, është një simbol i lidhjes shpirtërore që njerëzit kanë me natyrën, me fuqitë e larta që ata besojnë se i drejtojnë jetët e tyre. Popullsia shqiptare ka pësuar një rënje me 14.8% gjatë periudhës 2011-2023, me një tkurrje të theksuar në qarqet jashtë Tiranës, ndërsa kryeqyteti ka shënuar rritje për shkak të migrimit të brendshëm. Popullsia e Shqipërisë ka pësuar rënje të ndjeshme gjatë periudhës 2011-2023, duke u tkurrur me 14.8%. Shqipëria numëronte 2.402.113 banor në vitin 2023, me një shpërndarje gjinore gati të barabartë, 49.6% meshkuj dhe 50.4% femra. Rënja është e theksuar në qarqet jashtë Tiranës, me qarkun e Shkodrës që ka humbur 28.3% të popullsisë, Kuksi me 27.3% të popullsisë, ndërsa Berati ka pësuar rënje më të vogël me 0.7% të popullsisë. Tirana mbetet e vetmja që ka shënuar rritje me një shtim prej 1.2%, kryesisht si rezultat i migrimit të brendshëm. Si pasojë, përqindja e popullsisë që jeton në kryeqytet është rritur nga 26.8% në vitin 2011 në 31.6% në vitin 2023, duke e bërë atë qendresën e dominueshme të vendit. Qarku i Fierit ndjek me 10% të popullsisë, ndërsa Elbasanin me 9.7%. Në të kundërt, Kuksi dhe Gjirokastra kanë numrin më të ulët të banorëve me vetëm 2.6% dhe 2.5% të popullsisë përkatëse. Përveç paksimit, struktura e popullsisë po plaket ndjeshëm. Mosha mesatare është rritur nga 35.5 vite në vitin 2011 në 42.5 vite në vitin 2023, duke treguar një tkurrje të popullsisë së re. Edhe pse lindjet kanë qenë më të shumta se sa vdekjet, me mbi 88.000 persona gjatë dekadës, emigracioni masiv ka ndikuar ndjeshëm në uljen e popullsisë. Pa emigracionin, vendi do të kishte sot rreth 2.9 milion banor, duke reflektuar mbi sfidat e mëdha të zhvillimit ekonomik dhe demografik të Shqipërisë për të ardhmen. Të paktën 100.000 njerëz protestuan ditën e djeshme në Tel Aviv kundër kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu. Ata kanë kërkuar ndalimin e luftës në Gaza, rikthimin e pengjeve dhe kanë fajsuar qeverinë për shkatërrimin e institucioneve. Të paktën 100.000 njerëz kanë protestuar dje në Tel Aviv kundër kryeministrit të izraelit Benjamin Netanyahu, duke dënuar luftën e tij në Gaza dhe duke kërkuar kthimin e pengjeve të mbetura në shtëpi. Shumica e protestuesve
valvisnin flamët izraelit dhe akuzonin Netanyahun për shkatërimin e institucioneve, ndërsa grupi anti-gjenocid, që përfshihej në protest, akuzonte ushtrinë izraelite për krime lufte. Në pankarta shkruhej ndalo masakrën në anglisht dhe në gjuhën hebreje, ndërsa grupi brohoriste siguria nuk arrihet me bombardimin e spitaleve. Protestues kërkonin gjithashtu rikthimin e krehut të shkarkuar të sigurisë Ronen Barov, me të cilin Netanyahu akuzohet se po fshet të vërtetën mbi realizimin e sulmit të 7 tetorit të vitit 2023, që Hamas arriti të realizojë brenda Izraelit. Kritikët thonë se qeveria izraelite ka nxitur ose toleruar vrasjen e qindra qytetarëve të saj për të krijuar pretekstin e nisjes së luftës së përgjakshme. Armiku më i madh i Izraelit është Benjamin Netanyahu, tha një 63 vjeçar protestues. Ushtria izraelite ka vrarë rreth 50.000 palestinezë gjatë fushatës brutale në Gaza dhe ka rrafshuar qytete të tëra me bombardime dhe eksploziv, ndërsa pas tërheqjes fillestare u zbuluan varre masive të palestinezëve të vrarë në spitalet Nasser al-Shifa në Gaza. Zonja dhe zotrinj, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkë në takoshëm.